Si duket, edhe durimit që e bëri perëndimi gjatë këtyre viteve i erdhi fundi. Duke u bazuar në masakrimet e shumta që ndodhën mbi popullatën e pafajshme shqiptare në Kosovë, Aleanca Veri Atlantike filloi sulmet e saj ajrore kundër Jugosllavisë. Va pregati së më ngjesi. Fali që mbrëm u vënova, por i përcolla tre shokë për nuk që kë. Shkoj edhe Fatiu. Edhe Fatiu? Ju premtova se do të shkoj dhomë, vetëm sa t'ju vendonë si diku. Êshtë dashur të fejon para se në shkojnë të rëmë. Aullë, ullë, ullë shpirti, jam e mos mërzit. Hajtë se do të fejohemi. Ullë, merë zemë. Jashtë është kaosë. Një grumbull njerëzësh i qani diku. Çdo gjë është e pa rregull në qytet. Pe pragut në prag po futen, po e bastisin çdo shtëpi. Zësi, e te me abot vin? Menquri është ta shpëtësh kokën në këtë rëmë. Unë mendoj t'i kemi sa ma shpejt. Bardhëll, e abit për e gaditit. Po shko, noj grubo. Bardhëll ngreu, më së vëno. Unë nuk duhet të shohë tu ma shkel pragu në shpisa, me rështi ajo! Në gjëm ti, oj grua! Në gjëm ti, mua një herë! E dhonë të nëjë si në nënush! Na të po i vazhdo në sulmët! Po ti që stacioni polisorë! Amerika UÇK! Amerika UÇK! Arë! Para as kuj nuk flasë, as për babin që ka shkore... Po në bëllë, ane! Përdo! Përdo! E më dhe... Majkula mi jebe, moqete NATO, a? Majkula mi jebe, i tamo vidi s'nima. Razu! Moqesh NATO, a? Jo Albania, ni... Majkula... Šta mozi njo Albania? Nema ništa, majkuj. A? Kaš, dođi vam. Nema ništa, a? Dođi vam! Hej, pusti! Če, če? Pusti! Če, Marka? Meri! Sve, nema njega! Pasni! Jode! Dobro, ajde, vidiš vam se vidim, ajde, čao, ajde. Pička materijale, ima ti razpada! Ajde, ajde, pozivamo! Slušaj, Natalj, nima nikad da ostaneš, Natalj! Za pet minuta vas nema, Natalj! Za šepirka, ali kada se tamo, tamo ima na to! Ajde! Mërë të eshat, bi bëni gati ma shpejt, e unë me papën për nisemi.
Hajde shko. Të rejt më ledhe qka ka, qantën unë e lasha t'in skej. Hajde bir ma shpet bardojnë. Hecni. Zote Rufi, këtu është Ademi. Po, po, po. Tashi se strehova familjen e prunat deri te... Po? Po mendoj te udhkryqi Brezovicës. Mirë. Janë mirë, gjithë janë mirë dhe mendoj se do të dalin disi. Mirë, unë do t'ju lajmërohem më vonë juve. Nderimet e mija, zotri komandant. Ulu. Ju falënderoj. Po ku i e brerë me mala që s'kam pa që 3 dit. Këtu po arë, komandant. Po i mbajmë pozicionëm. A ku i e? A pa? Mundet. Mundet, mundet. Armen. Ti u shtarë që mbulor. Tani e komandant kompanije. E kitit u lashtë mjaft në rëndësi u shtarakë. Këtë titull nuk të dham nga dashuria që kemi ne për ty, por e ke merituar. Me të vërtet ta kam lakmi për ato mirita që gëzon nga të gjithë ne. Ju falënderit, komandant. Do të mundohë me mishë me shpirë që respektin që keni ta ketë jetën e gjatë deri në fund. Ashtu djalim. Komandant, në qëmë se nuk e te praj edhe nuk i marrë kohë të tepërt, desha të bisedojmë për një punë ashtu time. Fol. Fol shkurt se po të dëgjoj. Nuk po di si t'ja filloj. Po më vjen keq. Edhe po më vjen turp nga vetja. Fol, Arment, fol! Jeri shkurt! Komandant, kam një vajzë timen të cilën e dua. Gjendet në Prishtinë, ka 4 muaj e 17 ditë që nuk e kam pa. Më ka ra mali shumë. Por as mali madhë edhe as dashuria madhë që ndihen ndaj saj, për as një moment nuk më kanë humbur shikimin kur është dashur të shtije mbi barbarët e Flishtit. Për kundrazi, sërë që kam nduar për të, kam qenë më i fort. Dhe se ke një vajzë të cilën e dashuron shumë dhe ke dëshirë të shkon të shofish, e? Por të lutëm, a nuk dëmë të më tregosh edhe diçka tjetër. Komandant, duhet të më jep një 5 ditë për të shkuar për të vizitu. Mirë djelosh, vërtet ti ke fatë.
se armiku është tërhequr nga pozicionet e tyre. Me të vërtet tani nuk e kemi shpirtin në fytë. Në këto moment kërkesën tënde po e miratoj dhe nuk të shkosh. Komandant, faleminderit. Unë po shkoj se fillon të shi. Mirë pra, por derisa nuk ke shkuar, tregom se a e ke bërë zavendësimin tënd në ndonjë tjetër shtet tënd. Arsimin, zëvendës komandantin e kompanisë. Ai do të jetë komandant ecë të tij. Do të shiroj rrugë të mbar. Ju faleminderit. Fala tokës dhe ajrit të Prishtinës. Ju faleminderit. Rrugë të mbar. Dhe të kthehesh shëndosh. Po duhet me i kalu ato bjeshkë, më i plak. Hajt, plak, hajt, se mund. Po nisim i kalak. Hajt, i shala zotin andihmon. I shala. Иди, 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 иди.
Ave, bolele, ina që lu. Ina që lu që shto. Da, da. Dalje, ja, kadaj, kadaj. Pa vinon do žurno. Pa šum. Šum se po mi doke. Pa skam vjeta pa tmi. Jej, šipci je, što li pleš to, jel? Ha? Ovo ko, jel? Ovo se kahan se on. Da, ha? Jesi, šipa, šta ti trebš to, da? Amente. Pa sve je rulo. Ko për komandanti, a për... Po ku je, bre, Arment, bre? Mirë se erdhe, burë. Mirë se u zgjeta. A u lodhe? Pa jam shto. Pa qka jam këto, Allah Hile? Ku gjo më rëndësi, bre? Këshin qelë zamërën policia. Ta në meri këto, e që e u që kës. Kjo mi bo? Po sa të qlodhash të pret rrugere. Për ku? Duhesh të uthosh për në të tot. Jam i qlodhën qysh tani. Shkuj, meri. A mund të adin për qka është fjallë? Do të lafosën një pak ma vorë. Rego, qysh janë shokët? Kjo e ka mënu në kesë. Kesë e ka mënu. No, mi nuk morëm kur farë qese me vetë. Po, po në kesë e ka mënu në. Jo, no, apo të kujtohet? Jo, unë e vetë. No, beshti në në kesë. Jo, no, s'kemi marë kur që. Po, po, unë e morë. Unë e shti në bukën aty. Gjishë, unë e morë bukën. Mosu se të sa, nuk jam i uritë. Unë e morë edhe djalin, edhe bardhinin. Unë... Mos fol për qarë. Unë... O, zot. Unë i ku marë krejt. Krejt i mora unë. Dere kur dhe zgjate gjithë kjo. Më mirë të kisha vdekur atë tje se sa rrugën. Gjyshi, mos vdes. Mëse trishtë të djalin. Mëse trishtë të djalin. Ne do të shkojmë të tovë. Atje do t'na presim, atje do t'vendosemi ne, atje ka dhe policë, biljat adin edhe shqip, atje do t'vendosemi. Djeloq! Djeloq! Eski moment! Mos ishë ty shoku i Manushaqës? Unë jam, kushin i ru? Unë jam shoku i Rufiut. Manushaqën edhe familjen e saj i qova atje derin rrugë Brezovicës.
Shiko, ati largë është një shtëpi. Rini ju këtu. Shkoj ta shikoja ka njeri aty, që të strehoa një sonte. Shko vi, e që ki kujdes. Mund keti kush mrena i më shefur aty. Mësë mërzit, mësë mërzit në maqës. Hajt bje e me. Rini ju këtu, do të kthejem prapë. Kujdes, mirë të të gjyshet. Abi? Jeni, s'ka njeri më rënda. U shë qërë zotë. Hajde, bërë. Oj. Oh, në më. Hajde, zërë. Hajde, një shpejtë. Hajde, vërë. Gjithë që ka përjetu, më pëndim se dhe vetja, veç jo atë mitë e gjyshës. Edhe ku me ditë që ka në apretë dhe tjetër. A, papa, që ka përjetu. Këtu, to ka mirë. Të pushojmë disa dhe interesa të forcojme pak, e? Ashtu dhe të bëjmë gjyshë. Unë të regua këdi një. Jo, më i bilë, jo. Po, po më dhemë shpirti. U linda, u rrita e u plaka në këtë vend. E tash po mduhet me elan. Mosu mërzit, Gjysh, mosu mërzit. E gjithë kjo do t'kaloj. Ashtu është, më i bilë. Po po flasë, për e zemrës plasë. Hajde, hajde bolë në sfolë një ma. Dë bime të fillem, se nesër në abret rrugë e gjatë. Hajde birë, qu plak. Hajde, hajde birë të fillem.
O, se. Vjerë të me, mama. Natën e mirë. Natën e mirë. Kje gjimashe, a? O, njështë kemë. A ti këtu? Kalova këtu pari male, të ndëgjoha aromen, të ashtë ditë shopak. Edhe në këtë kohë të bjenë dërmend për hajgare. Su, për hajgare, për më të që zoni, që shënë tjerë. A, a e mirë, të zoni vogër që fështë. Mirë jemi, po qëka kemi përjetu? Me mindit që kemi mëri deri këtu. Si krejtë, që kemi bo? E piktuit ka? Në të tovë, po në gudzuam të nisëm i se spenjohem të erenin. Keni fatë, që a neja kam rruma. Ju për cilin dhe në kufi. Shumë mirë. Unë për presë jashtë. Dhe e keni kufiri. Unë më nuk mund të vi me juve. Kam dëgjuar që këta të Maqedonisë po i pranojnë pa problem. Unë përvejtë dhe të shkoj dika tjetër, po andaj është vështirë të kalohet. Mosu më rekosni për ku gjë. Do të shijemi në të tokë. Hajtë, Viljem. Hajtë, trujtë zotit të kujtë shumë. Falim, së është ku gjë. Natër e mirë. Natër e mirë. Hajtë. Hajtë. Zamër, shijemi në të tofë, më prejtë atje, shumë shprejtë atje. Mirë, natën e mirë. Na i duat të na vojna patrova, në arëmë! Stari, ku fejt e dolet? Tërë gënave! Mërni, mërni, mërni! Toj! Nadu! Vashti dokumenti! Dokumentat e juve! Dokumentat, s'kemi dokumentat na i kanë marë, atje. Prashe ki kaot katë vejtat? Për nga dini? Kemi hy nga Brezovica kështë. Vashti të ime? Emre në juve? Adnan. Adnan Gash. Vrat të jesemi e ke drugit. Të mërë të tjerë. Vej mërë. Stojte si të tuka. I ne mërdajte. Shka po thot? Avo. Vërë të patrov në arëmë, gomara komanda. Ne duhame na grupa ilegalci. Dokumentacija ne posjeduat ništa. Dhe kushime našta teritorija, ne... Prime nojse. Kažim,
Nika se ka se dore. Vetë sëpër para. Eden po eden. Vje o stani tamë. Ti mëni. Se dore të ostaj e torat. Dërgjë në ishëm. Stani! Ndabe. Treba da je legimitiran edhe. Treba me shkrujte emrat e jugë. Ti e prasham cega po edhine që në site. Eden po eden që ne i kajët iminjat e ju t'kajët vajët. Vaqët të ime? Emrin e jugët. Adnan. Adnan Gashi. Kodina në radjinë i mesto. Vendin edhe datën kur je linë. Brezovic, datë 1939. Serios. 1950. Data në rajin. Kur je din? 3.478. Zemi e vashtë të torba. Stari vratë, se zemi e vashtë të torba. Zemi e torba. Vi e zemi në Somaljat. Jo, në zemi. Kajshëti me vimet e në Maljat. Emi me fjallit. Vërdhëllë është këtë. Vërdhëllë gashë. Nëmë të vërdhëllë gashë. Vashë të ime. Emre në juve. Nëri e gashë. Vërdhëllë. Tërnua me se e zemë. Zemë të këtë orbitë. Qa më thotë? Këneja hitë. Hajde të bërës, hajde bërës. Hajde bërës, hajde bërës. Vajnë onë, përna vajnë në safi. Hajde bërës, hajde. Arka bërës. Ka, Po si në më pa? Po, si e shi. A ki të diftaj e? Po, për diftaj e sa dush për lori. E dhe 10 vjetë me shku kjo shpajo shë jugje. Po, në deres shumë për jonë suj. Po, ishallah qafir. Ma filial dhe nërgohat. Ishallah. E të hanë në ka qaj buk. E të hanë në buk, e gratë e bënë. Hazës pa i në reja, hajtë allatë, hini të! Vërse e fshim për të mirë. E mirë e o gjedë me allatë. Vërë, hani ma t'i dhe e marrë, si në shpejt juve? Hani se shpejt të ujtë hani, fak, hajtë. Zotë u dhe është bere qëtë një loke. Shumë e më stëshuasim fjallë, ju vini për e qitë bunetarë, luftani për topën e Kosovës, pa dhe shumë djemë tjerë si t'ju, që janë tri, e që luftojnë pa u frigu, e që luftojnë me vetë të shirë. Keni atë e shumë nga të katrojnë, nga Kosova, nga Maqedonia, Shqipëria, edhe nga jashtë janë t'yre shumë.
si soj. Ju do të nisën e nesër, në orën në 6 mbrëmjes, për shkak të busit, do të lutoni deri në Tiranë. Atje ju presin shokë tjerë dhe ju nisin për në dheri. Ushtrimet zgjasin 15 ditë, janë ushtrime kryesisht koneksioni, cilat për cilën paralelisht edhe në ushtrime në arë. Se nuk është normalin një ripa e ditë me përdojë arë, nëse me siguri ju asërën se keni kryesht shërbimin ushtararë. Nuk është interesant edhe nuk është dobishme për neve që ju pa një oftarë në sa dhe mu futë drejtë në front. Po si do që tjetë do të mësojnë, ju të shërën një rukë në varë, Ishala të regonin sukseset e ju e atje në vitë partë frontit. Keni kohë dhe rinesën në nëra 6 në bramje kur nisët autobusë më përshëndet me familjet e ju e. Biletat i ka siguru të agimi, e keni edhe grupin tjetër do të nisën i bashkë. Keni kohë? Mirë bashkë. Mirë bashkë.
Të rëfijut shpejt hec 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 Qlirimtare të kësaj zone, sidomos pjestare të gardës përmëtare në heroizm të lartë, të aktiv, vrapsën të rëfësën të sërbe në një front të të e gola. Rëfë bile, nëndës. A erdhe bile. Mirë se ju djeta, no. Mirë se erdhe. Babi, mirë se erdhe. Mirë se ju djeta, bi. Lëkë, më shumë. Më shumë, lëkë. Si e, Bob? Ti si. A po mbash? Mbash, mbash. Ullë, birë. Ullë, birë, ullë. He, birë, në nënës. Barë! Ma bardi! Më se zjonë. Bardi! Si më se zjonë? Të flej, ma vërë. Barë. Barë. Lërën i të flej. Babi, amo erdhe! Barbuki, babi. A po që se kusht kao? Ma nuk do të rri vetëm, do të vi me ty. Do të marrë. Do të marrë me vete. Shpirti, nëmës. Sa po e shohë të gjithë t'jen keni mirë. Po, po, po mi shuqyr. Babi, mos është për mua? Bobi, për ty është. Nga kush? Nga Armen Malej. Armendi? Më falë një. Ullu, bi. Ullu. Folë, babi. Armen Malej pas ka qenë djaloshi jytë. Ata do të fejohen? Si po mendojnë pas ka qenë? Mështë i plagosur. I plagosur apo? Nuk di më te përbi. Më thanë se është i plagosur rëndë. Kusht apo? Shoku i ti ngusht. Nuk e kam parë me sytë të mi. Bile dhe letrën, a i mala kur unë isëm atë ditë për këndej.
Dua ta lexoj. Ti do t'i lexosh letrat e tua kur të rritesh. Ata herë lexoj me zot, të lutem. Do t'i lexoj me zot. Në letër ka sekrete. Senata? Nuk janë sheqerka, po fshetësira që duhet t'i ruash këtu. Hajde, flitesh. Manushaqe, e dashura ime, të lajmërohem nga fusha e krenarisë tonë. Së pari të kërkoj falje për shkrimin e keq, por këtu ku po ta shkruaj letrën nuk ka dritë mjaftueshme. Sido që të jetë, mundohu dhe ti pak duke e lexuar. Ne këtu kalojmë relativisht mirë. Shiko, ndoshta na mungon komoditeti pak për skeç t'i bën. Megjithatë, jemi të lumtur. Kokat e armikut po e mbushin fushën çdo ditë më shumë si do therrat këqija. Kemi nga pak lodhje, po lodhjen e dhimbjet po i mbysim me krenari. Jemi mësuar më me luftë. Si thonte një shoki imi, lufta muajin e parë është e vështirë, se pastaj bëhet një farë lloj sporti. E, më ka rënë malli për ty. Të gjithë shokëve ju kam treguar se dikund në tetovën e bukur gjendet një vajzë që ka emrin Manushaqe dhe të cilën e dua shumë. Edhe këtyre këtu ju mungoj njerëzit e dashur që i kanë, i që tani i kanë largë vetës, por shpet po vije dita kur të gjithë dhe të bashkohen. Të gjithë ne jemi optimist, pranda edhe luftojmë, edhe atë deri në fund, apo më mirë me thanë, deri në fundin e afrit. Vazhdimisht po më rrinë para syve shkëlqim i syve të tu, si të shkëlqim i syve të luaneshës e uritur. Aje duke vazhduar kontributin tënë në kamp. Vetëm vazhdo, po krenohem që të kam. Manushaqe, tash nuk kam kohë, po nisëm në teren. Të falet të gjithve, mos harro të pudhësh bardhën nga unë. Të donë luftëtari i yt dhe i Kosovës, Armendi. Larg prej teje. Të armikut. Ku, ku për njëve që kanë paska qëtë? Manushja e babës. Bëhu burnesh. Armendi ja kishte borë gjjetën Kosovës. Për kundrazi duhesht të jesh krenare. Nuk duhesht të mërzitesh. Pajtohu me realitetin. Të paktën, ta kisha parë të vdekur.
nuk duhesh ata le veta. Mas falja shto bi, nuk e bërë të ndër një faj, bërë si të thaj. Bab, edhe ti nana nush, më rritet me mundime, më shkolluat. Kjo që ndodhi do merë fund, unë do të kthej me ju në Prishtinë. Por ju lutëm të më ndëgjoni mirë. Fol, bi. Fol. Nana Nush. Unë nuk do të martohë më kur. Qejtë, fol, bi. Je re. Shumë re je, bi. Dhe nuk duhesh t'i flasish këto fjallë. Rruga e jetës është shumë e gjatë. Bab, mbaje mend këtë. Unë arri t'ja dhash fjallën. Mos falesh të bi. Kur do t'kthejme në Kosovë, do t'kemi kohë të flasim. Edhe për varët, edhe për martesët. Unë do t'vazhdoj të shëroj plakë edhe në Kosovë. Puna, sa do pak do t'ma largohi dhimbje. Shko, babi, flejte, nona Nushe. Do të vi me ty, babi. Ti do të jesh ushtari Kosovës lirë. Do të jem ku i riuaj. S'kemi nevoj, birë. Lufta gati po mbaron. Si duket liria, babi? Liria? Liria është si aroma e luleve në pranve. Si një mullat e nanës Nushe kur ti ka kënduar për të zëndjumi sa më mirë. Më shpejt do të shiosh e vëve. Falemderit, birë. Falemderit. Dhe kur mos më hara? Jo, babi. Kur është do të hara? Dhe du a së. Evo unë. Miru pak. Miru pak, si. Dhe Zoti ishte me popullin fisnik, popullin kosovar, i cili ndroj gjatë kohë për lirin, dhe ja, më në fund, i erdhi koha që ajo ëndër të kurorëzohet me shije, me shijen më të ëmbël që quhet liri. Ata zot shtektar bëhen gati të kthehen në atë dhe, në tokën e tyre të bekuar, e cila u fitua me gjakun shqiptar. Idiot!
Kur? Kur më nuk do të qesh vetëm? Kur? Të dija për të vdekur. Gabim e dije. Idiotin se gjenë zjo. O, Zot. S'po më besoj të jemi prap bashkë. E pa të humbur gjdo shpresë. Më në shoqë, duhet të të pyet të qëmë. Fol, shpirt. Fol. Vetëm para se të më përgjigjesh, me ndo mirë se duhet vetëm të vërtetë. Dëshiron të kemi 7 apo 8 fëmijë? 9. E dashur, këtu jam i vetmuar në qytet të huaj. Larg prej teje, larg prej dëshirës, por zemrat bashkuar. Pras me mall që t'kthehem në atë dhe, ku vendlindja ime pret ushtarin e mërguar, që ty edhe asaj i takon. Ndonë se jam i njerë, i vetmuar, në atë dhe, kam dëshirë për takuar. Am beson, unë i thratë.